Shikues nderuar, jemi rikthyer në studio, është momenti i intervistës. Ju do të vijojmë dhe sot flasim për dy çështjet kryesore, siç është ajo e teatrit kombëtar dhe dështimi për negociatat me Bashkimin Evropian. Kam ftuar në studio një person i cili lidhet me të dyja këto, pra për faktin se është kryetar i këshilltarëve djathtë në Bashkinë e Tiranës, por edhe për faktin se është kreu i departamentit për politikën e jashtme në Partinë Demokratike kur flasim për çështjen e integrimit. Jam në studio me Krashnik Çollakun. Mirëserdhët. Faleminderit, ftesën, kënaqësi. Kënaqësi, zoti Çollaku. Vazhdon kryeministrit, thotë që nuk ka asnjë kusht shtesë dhe se negociatat janë hapur. Urim e thotë kryeministrit, urim edhe Shqipërisë që është një ndër skuadrat e sigurta që luan në gjysmëfinalen e botërorit. Në këto parametra jemi. Inshallah i bie në Brazil ose edhe Belgjikën. Me Brazilin mund ta ketë më vështirë Shqipëria në gjysmëfinale, po me Brazilin e ka pak. Ironisore, si mund të thuash që negociatat u hapën, po do hapen vitin tjetër? Është e pa precedent, pa precedent nga pikpamja e seriozitetit të shtetit, pa precedent nga ana e degradimit personal, mendor, karakterial, i trajtimit, pa pikën e respektit të njerëzve të tu, po edhe të inteligjencës normale. Jam absolutisht pa fjalë nga ky sharlatanizëm i kthyer në institucion. Kam ndjekur këto ditë, një ditë e gjysë, krejt fushatën propagandës qeverisë, shoh gjithë këto deputetët që çon për studio. Fitore kemi marrë sukses, është një turp i madh, është një turp i madh dhe ka përpatur një kosto të jashtëzakonshme në esurin e procesit. Po kostoja është që në rast se ka një shans të vetëm, një shans të vetëm, realizimi i 13 kushteve të reja shtesë që na kanë vënë detyrim dhe monitorimi strikt që kanë premtuar se do të bëjnë, është duhet filloj nga vetë korrigjimi. Pra, një qeveri minimalisht e përgjeshme dhe thoshe, ej, kemi moment historik kombëtar, kemi një disfat diplomatike dhe kombëtare, rreziku është shumë i madh për para. Pra, në Evropë ka zgjedhje vitin ardhshëm, dhe me gjitha gjasat, tendenca po shkon drejt skeptikve dhe drejt forcave që dhe kemi një rrezik kombëtar të integrimit në këtë drejtim. Dhe ky është një rrezik strategjik që Shqipëria ka përballë. Në këto momente një politikan minimalisht i përgjegjshëm ndale, ule dhe thoshte, "Ej, kemi një emergjencë, hajde si do ta zgjidhim." Dhe zgjidhja kryesore që të imponojnë edhe kushtet vetë është në radhë parë duhet ndryruar mënyra e komunikimit dhe e sjelljes me qytetarët, por sidomos me opozitën e vendit. Gjithë procesi integrimit evropian, kushtin bazë, alfën e parë të vetë, por dhe zhvillimi i procedurave, kushtin e parë ka bashkëpunimi pozitës të pushtetit me çdo opozitë. Dhe kushti i parë është zgjedhjet, nuk i dëgjoni ta përmendin. Kushti i parë i shtuar dhe është zakonisht i fortë, dhe si Partia Demokratike jemi mirënjohës, sepse realisht është pika nevralgjike e çdo krize dhe çdo problematike që kanë Shqipëri, është zgjedhjet. Kushti i zgjedhjeve është një reform e re zgjedhore, dhe jo vetëm reform, e cila nuk mund kryhet pa angazhimin dhe pa patur kompromis e opozitës, është detyrim angazhimin e opozitës, po jo vetëm reforma, hartimin letër, por dhe zbatimi i saj. Pra, kush di ta lexoj, kjo është e shkruajtur bardha në zez. Kush do ta interpretoj nga ana politike diplomatike, Bashkimi Evropian i ka vënë kusht zgjedhjet. Atëreja, a në kohë, a para kohë, kjo është çështje që hajde flasim. Por kushti që Shqipërisë t'i hapet, shansi vetëm që t'i hapen negociatat, është zgjedhjet, dhe zgjedhjet e reja do thot absolutisht ndrim i pushtetit dhe rotacioni politik në këtë vend. Kjo është e bardhë në zezë. Dhe të shohë që këta dalin në mënyrë kolektive, gënjejnë veten, turpërojnë veten, se kjo është turp inteligjencës. Unë nuk e kuptoj, a kanë njerëz të afërt, a turpërojnë? Do ta pranojnë një dekoracion ajo që i dha sot ambasadorëve shqiptarë të akredituar në disa vende të BE-s për shkak të lobimit dhe të punës tyre të bërë për atë që kryeministri i quan hapjet negociatave? Është turpruse, është e neveritshme. Është fyerje dhe është pjesë një skenari grotesku skenar. Është një skenar propagandistik, të cilën këta po e zhvillojnë çdo ditë. Ju e patëm dje thonin që e morëm datën. Kemi kushte, po dje morëm datën.
mbrëmë në dark, duke parë që po ngjiste gënjeshtra, mbrëmë thonin që nuk kemi edhe as kushte më. Këto kushtet që kanë qenë. Reforma zgjedhore s'ka qenë kurrë kushti, paktën deklaratë tyre. Dhe të tjerat me radhë. Pra, po degradojnë çdo ditë. Edhe deklaratat që u dha ambasadorëve, është pjesë e këtij skenari. Domethënë është një butafori e tërë që merr dhe këta ju vë dekoratat në gjoks. Minimumi dignitetit njerëzor, domethënë do të kërkonte mos turpronin veten dhe mos lejonin atë të turpronte në mënyrë publike, sepse kjo është një tur publik, është një palaçollëk publik. Po në këtë gjendje degraduar ka mbritur edhe vendi, domethënë nuk e di, kjo është një të betohem alen unë çfarë do lloj gjëje do kisha parashikuar për këtë karagjëzllëk publik institucional, shtetëror, këtë strategji të madhe për të tallur me njerëzit e tu, për të gënyer njerëzit e tu, këtë nuk e kisha parashikuar. Kjo është pa precedent dhe nuk besoj në asnjë lloj historie të afërt apo të largët, në botës nuk është gjashtë. Çfarë i druhesh kryeministrit? Po sikur të thoshte të vërtetën. Presupozojmë që negociatat nuk u hapën. Kemi, na kanë lënë një datë vitin e ardhshëm së bashku me Maqedoninë, do punojmë për të arritur objektivat prioritetet. As datë nuk kam. Po do jetë datë si kjo tani, që thjesht do diskutohet. Ka një periudhë që do hyjë sërish për diskutime. Të shohim të mblidhemi edhe një. Tani pse çfarë i druhesh? Pse nuk e thot vërtet? Po jam të them unë sepse ndër kushtet që janë vënë, të cilat ky nuk i thot, edhe këta që dalin ekraneve nuk e thon, është goditja luftën e krimit, korrupsionit dhe proceset ndaj zyrtarëve të lartë. Është shkruar. Kusht proceset ndaj zyrtarëve të lartë? Absolutisht. Po kur themi zyrtarët e lartë, dënimi zyrtarëve të lartë, nuk kuptohen zyrtarët, nuk kuptohen dhe ish zyrtarët apo jo. Shiko, zyrtarët e lartë janë zyrtarët janë zyra. Jo, dakord, por dim vendet ku ka funksionuar drejtësia, janë goditur dhe ish zyrtarët apo jo vetëm zyrtarët. Kjo është sjellje, o, të mirëpritur janë, të godasin të gjithë, absolutisht fare. Por unë po them çfarë po shkruan, çfarë shkruajtur në kushtet. Luftë krimit të organizuar dhe ndëshkim i zyrtarëve të lartë. Dëshkim e dënimi zyrtarëve të lartë, është e bardhë në zezë, morë. Prandaj ka të vështirë, thonë ju kryeministri. Po si do thotë kryeministri që po hajde të zgjidhim, sepse gjë e parë, pasi thotë hajde ta zgjidhim, ju themi dakord, sa mirë ta hirin, Fatmir Xhafën, ministrat e tjerë të akuzuar, sekretarin e përgjithshëm të partisë. Këta janë zyrtarët e lartë të këtij vendi. Kush janë zyrtarët e lartë të këtij vendi? Ai vetë personalisht. Ku ka zyrtarët e lartë të këtij vendi më? Këta këtë tjerët janë një zyrtar, absolutisht gjithë nga i pari dhe ke fundit, ku ka provokuar fatit, i marim më që nesër, kush ka dhe në njerë imunitet për këto historira. Por i ka zyrtarët e prekur, i ka në netimur, për trafik droge, ndërkomtar droge, dhe ja kanë vënd bardhën e zezat, ata vetëm që nuk kanë vënemri, sa i mirë ta jiri posh, Fatmir Xhafa, Arben Ameta, i Gjiknuri, e dira më, ata për përse s'ka vënemrat. Nuk lëbohat kunder si opozit. Urra? Nuk lëbohat kunder si opozit. Alen, se kam dëgjuar, dhe në fakt, shpesher, falinderit që më bërë pyetjen, kam dëgjuar që këta e kanë përdorur fort të gjë, lëbon nuk lëbon opozita, dhe kam parë edhe disa kolegë të mi, po e bëj vrejtje shumë miqësore, një lloj kompleksi për të përballur me këtë, për ta sqaruar njerëzve. Çdo qytetar i këtij vendi duhet të kuptojë që çdo proces drejt integrimit evropian, edhe të bëjë një hap të vetëm, ka një kusht që është aq i ditur, aq i qartë, sa që në fakt mas edhe për gabim nuk e themi. Kush është kushti themelor? Aja, fare. Është dakordësia e këtyre proceseve me dispozitës dhe opozitës. Jo bashkëpunimi, dakordësia. Pra që Partia Demokratike të blokonte çdo moment, çdo lloj procesi të integrimit evropian. Edhe socialiste në opozitë. Do të mjaftonte në këtë rast një deklaratë. S'ka nevoj fare, do bosh fare më fare, s'ka fare. Boll dalësh para një studio, thuash, në bindjen ton, si opozit, qeveria shqiptare, Shqipëria nuk është gati, nuk është e gatshme të vazhdojnë këtë rrugë, këtë proces. Një deklaratë e tillë, zyrtarisht, e Partisë Demokratike, do ta kishte bllokuar pas një lloj afati procesin, sepse kushti i parë drejt Bashkimit Evropian është dakordësia mbi këtë proces midis pozitës dhe opozitës. Kuptoj. Ne kemi bërë të kundërtën. Kemi bërë të kundërtën. Dhe se kemi bërë se kemi kuptuar, nuk kemi bërë sepse nuk kemi se se përcepto realitetin. Jo, ju për mos mbajtur këtë kosto votuat dhe reformën drejtësi. Reformën drejtësi. Dhe votat për ndryshime. Po vajti Zotin Basha, takime Bundestagu, nuk kërkosh deklaratë shkruar bardha në zezë, u tha kërkojmë hapjen, edhe kur europarlamentar, Gjermana apo të tjerë, kanë thënë, orë, çfarë hapje kërkoni juve, sepse ju jeni në këto kushte, krimi, korrupsioni, ministra, zyrtare, droga, trafiku,
të dhunimi opozitës, dhe argumenti i Zotit Basha apo përfaqësuesit të PD-s ka qenë ky e dim këtë gjë, ne nuk e fshehim këtë gjë, por duke u hapur negociatat ndihmohet opozita, sepse kjo qeveri i papërgjeshme do të ketë presion ndërkombëtar, do të ketë monitorim evropian. Dhe ka qenë interesi jetik i Ynit në këtë plan që ta hapë negociatat, ty këtu të shtohet monitorimi, të shtohet prezenca e huaj, të shtohet prezenca e huaj e pamanipuluar dhe drejt për drejt. Dhe kjo është ndihma e madhe që ka opozita, prandaj ne ishim të interesuar të hapen. Në rast se nuk do të ishim të interesuar të hapem, të garantoj, dhe këtë mund të thotë, çdo zyrtar i bëhet, çdo zyrtar në Evropë, mjafton të s'ka nevojë fare vizitë më. Një deklaratë publike, ne nuk mendojmë që nuk është të gatshme Shqipëria për këtë fazë, dhe ishte bllokuar gjithë procesi. Kështu që këta që thonë opozita ka bërë favorin më të madh, edhe me koston e vet, nuk e ka bërë për të ndihmuar këta. Ore po duash se ka bërë as për të ndihmuar qytetarët. Mor po dush as për qytetarët, është një interes direkt i Ynit. Që çdo akuzë që ne kemi, çdo pretendim që ne kemi, të ketë dëshmitar evropian në vend të pranishëm, të monitorojnë, duke u hapur negociata do të ishte një ndihmë shumë e madhe për opozitën. Sepse këtu do të instaloheshin trupa dëshmitarësh, në thojza, por teknikësh, por edhe politikë, që do të kontrollonin çdo proces të qeverisjes në çdo detaj. Do të ishte një ndihmë e jashtëzakonshme për opozitën kjo gjë. Dhe për këtë arsye ne kemi qenë interesuar që kjo të ndodhë sa më parë. Në rast se ka dashur qeveria t'i hapë apo jo negociatat, këtu kemi pikë pyetje. Sepse hapja negociatave realisht pastaj po ndodhte, këta do të vijeshin sërish në bankën e kontrollit, e verifikimit. A ju duhet këtyre kontrolli verifikimi evropian apo perëndimor? Unë kam shumë dyshime në këtë drejtim. Kështu që mund të jetë krejt totalisht e kundërta situatës. Dakor, por ne pikës parë kemi vlerësuar njerëz standardet dhe pastaj hajde diskutojmë nëse i intereson apo jo qeverisë. Ne jemi as jo vetëm standarde, këtu është degradimi i nivelit i parametrave demokratik. Është degradim. Nuk kam përshtypjen as një vend në Europën ku ne aspirojmë të shkojmë, në asnjë vend nuk ndodh që lideri i opozitës, marrim një shembull shqiptar, të akuzoj kreun e grupit parlamentar të forcës qeverisë, se numrin 2 të partisë, të thotë që je i lidhur me krimin organizuar, garanti 3.4 milion eurove që mbërrin përmes doganave dhe të mos lëvizi prokuroria dhe t'ia sqaroj këtyre shqiptarëve, ore fajin, po gënjen ky lider i opozitës apo realisht është i inkriminuar ky kreu i grupit parlamentar të kësaj partisë tjetër? Ky është funksionimi i institucioneve. Absolutisht konstatim totalisht i drejtë, krejt logjik i thjesht, por krejt logjik, domethënë. Ja pra më thonë, ja prova, po si mundet pra, si mundet flasësh për standardet evropian, kur prokuroria nuk lëviz dot edhe në raste të tilla flagrante, mor. Po si mundet, mo, si mundet, po sepse si mundet të funksionoj një standard demokratik, nuk po them e vendeve të rajonit, po dhe këtyre republikave më të zhvilluara afrikane, mo, po këto vetëm në xhungla ndodhin, mo. Në xhungla më ndodhin që të merret akuzohet ministri i brendshëm vllaj për një ndikim në rrjetin e trafikut dhe merret prokuroria, manipulojnë provat, e marrin, e zhdukun, e heqin, e fshehin, është fshehur, dorëzuar për të mbrojtur vllaj Fatmir Xhavat. Nuk është dhe imagjino prokuroria çfarë bën. Imagjino prokuroria që merr largon dëshmitarin kryesor të Semir Tahirit. Imagjino edhe çuditësh pse prokuroria nuk ngren të paktën një hetim për të verifikuar akuzën për pastrim parash. Po prandaj po themi që këtu nuk bëhet fjalë për standard më. Këtu po bëhet fjalë për rënim të sistemit. Ky po kthehet një junt afrikane ose një sistem bielorus, demokraci bieloruse. Lukashenko ka këtë sistem demokracie. E mbron prokurorin, e mbron këtë, mbron ato dhe gjithë televizionet mbas vetes. Prandaj këtu po degradon çdo ditë. Dhe prandaj ishte etike për opozitën ta hapeshin negociatat, që këta të paktën të kenë një frikë nga dikush. Dhe prandaj është dramatike situata. Negociatat nuk u hapën, negociatat i kanë shanset shumë të vogla që të hapen, edhe për shkak të situatave që ndodhin, por absolutisht këtu duket se nuk ka asnjë shenjë për të korrigjuar ato, për të plotësuar ato kushte që janë vënë për të hapur. Unë kam bindjen e plotë, këta njerëz e kanë ndarë mendjen, nuk u duhet as integrimi në Evropë, nuk u duhen as marrëdhëniet për perëndimin, këtyre u duhet izolimi i plotë i Shqipërisë, sepse duke izoluar e shfrytëzojnë më kollaj dhe sillen si një grup banditësh duke qeverisur vendin. Nuk bëhet fjalë për parametra standarde demokratike. Këtu ka po bie sistemi dita ditës, copa copa. Si çfarë ndodh në Tiranë? Shikoni më çfarë ndodh në Tiranë. Para se të ndalemi në Tiranë, kam vetëm një shqetësim dhe një merak si qytetar dhe si gazetar. Në momentin kur gjykata kushtetuese është jo funksionale dhe në momentin që më çudit fakti që Greqia nga një po themi vend i cili kishte pikpyetje shumë të mëdha nëse do e mbështeste Shqipërinë apo jo për të hapur negociatat, kthehet në një vend që lobon për Shqipërinë. Dhe ne nuk dimë asgjë çfarë është negociuar mes Kociasit dhe Bushatit. Sa shqetësuese është situata? Pyet Chelsea. Dhe shumë shqetësuese. Në mënyrë paradoksale, një ditë
disa orë para mbledhjes, ka patur një deklaratë të ministrit të jashtëm grek, ku ka kërcënuar Bruxellin, apo vendimarrjen se në rast se nuk hapen negociatat, po, Shqipërisë dhe Maqedonisë, destabilizohet rajoni. Po. E njëta Greqi që vetëm javë, muaj më parë, kërcënonte që në rast se nuk bëjmë marrëveshjen e detit, ne do bllokojmë. Paktën zyrtarisht jo, po mesazhet to ishin që do të futet një ndër kushte drejt BE-s, integrimi do futesh dhe marrëveshja. Tani ndodh që Greqia bëhet kërcënon madje me destabilizim. Pse? Do të thotë që Greqia, me sa duket, qartësisht, tashmë, i ka ngelur, i ka qenë përfituesja më e madhe e këtij procesi të hapen, nuk hapen negociatat me Shqipërinë. Me këtë ka ushtruar një presion të qartë qeverisë shqiptare, zotit Rama dhe Bushatit, dhe me sa duket, sepse nuk kemi një informacion përfundimtar publik, me sa duket, ka plotësuar çdo pretendim dhe çdo kërkesë apo ambicie të tyre në raport me Shqipërinë. Qoftë në çështjen çame që përfundimisht e fshin nga edhe nga tekstet e historisë të fëmijëve dhe absolutisht dhe më rënda, konçidimi, dhënia, falja, po doni edhe grabitje diplomatike e një pasurie të jashtëzakonshme natyrore të Shqipërisë, që janë basenet nënujore të Adriatikut me gaz dhe energji. Bëhet fjalë, unë nuk jam ekspert i gjës, kam folur me ekspert huaj të fushës dhe më thonë që llogaritë rreth 3 bilion metra kub gaz. Me këtë kapacitet gazi, që është pasurie Shqipërisë, pasurinë nëntokësore në New York e saj, mund të mbahet, mund të sigurohet furnizimi i Evropës me gaz për dekada të tëra. Imagjinoni çfarë pasurie prallore të jashtëzakonshme Shqipëria po ja fal Greqisë. Edi Rama po ja ka falur për flitet paktën që është falur palës greke, të cilën e pretendojnë të gjë dhe kanë shtyr milje dhjetare, të cilat praktikisht marrin të gjithë zonën ekskluzive ekonomike me këtë pasuri të shqiptarëve nën det. Të shqiptarëve. Kjo nuk është zonë e diskutueshme. Kjo ka qenë pasuri e shqiptarëve, e Shqipërisë. Dhe Rama dhe Bushati i kanë falur pikërisht Greqisë këtë akses në zonë ekskluzive ekonomike mbi 3 bilion metra kub gaz. Kjo unë duhet ta marr me relativitet këtë. Jo, unë po e them publikisht, unë jam referoni ekspert në huaj. 3 bilion metra kub gaz është nërë basenet në nujore më të mëdha të kontinentit. Dhe kjo po i falet Greqisë. Dhe këtu pastaj gjeni dhe arsyen se pse zoti Kocias intereson që kjo gjë të mbyllet shpejt, intereson që Edi Rama të mos dali lënduar politikisht nga kjo histori në vënd, dakord? Greqisë intereson që Edi Rama në Tiran të mos dali lënduar politikisht nga kjo histori. Greqisë intereson që Edi Rama të ushtroj këtë prallën përmes shqiptarëve që jo mu, hapa negociatë, të realizuan. Sepse e kundërta, do të cilë të e para rëzimin e qeverisë Rama, dhe një qeveri tjetër nuk do të bënde kur një marrëveshje të tillë me palën greke në këto terma, rëzimin e qeverisë, pra dhe e dyta ardhin e qeverisë që do të negocion dhe ndershëm, po duke kur kujdesur dhe për interesin shqiptarë. Dhe këtu duket kjo sjellja e disi e çuditshme, të deklaratën si çuditshme. Pse u destabilizohet rajoni, pse nuk u hapën, pse u vënë kushtet reja Edi Ramës për plotësuar? Ku është rreziku destabilizimit? Pra, duket që këtu ka një gjë që po kërcet dhe po kërcet rënd, dhe këto janë gjëra të rënda që u ka dalë vetëm maja apo ende as maja jo. Do të shikojmë se çfarë do të ketë brenda. Po. Thatë po ndodhin çuditëra në Tiranë, në fakt jo për shkak të sigurisht për shkak vullnetit, por në Këshillin Bashkiak të Tiranës, duke qenë se ju jeni shumic, Partia Demokratike, LSI-a dhe Partia Socialiste është në pakic, nuk mundën dot që ta kalonin me ligjin Këshillin Bashkiak tjetërsimin e pronës së teatrit për t'ia dhënë një kompanie private për të ndërtuar në të. Gjë që është debati këtyre ditëve u kalua në parlament. Zoti Çollaku, ju ka që mbyllët misionin në momentin që nuk u kalua në Këshill Bashkiak latë duart, po theme këtë qështje? Jo, sigurisht që jo. Lendi, jo, këtu kjo ka qënë një tem, është tem, vazhdo në tem shumë ndjeshme dhe shumë sensitive në Tiran, por edhe më gjështë e Tirana. Ka dy grupe cilët janë aktiv apo janë të interesuar në mbi çfarë ndodh në Tiranë. Është komunitetin rreth parë artistëve, aktorëve, të cilët janë interesuar për teatrin, çështën e teatrit kombëtar. Godina e vjetër e re, trashëgimia kulturore, vlera gjithë më radh. Kjo, por nga ana tjetër është dhe opozita e cila
me të thënë drejtën parësore për ne, pa tjetër teatrin e përjetojmë si qytetar, thjesht. Unë jam njëri jam blindër në të qytet, kujtese teatrin, pra teatri është rëndësishëm për qytetarinë e Tiranës, për kujtesën, për formimin psikologjik, për atë çfarë i duhet një qytet, i qytetarin. Për këtu përjetojmë si qytetar. Çfarë është detyra jetike dhe ekskluzive e një përvejtësusi politik në Këshillin Bashkiak të Tiranës, por dhe politik dhe në parlament, është interesi publik. Dhe ku përputhet, thuaj se në mënyrë simetrike, kauza artistëve me kauzën e Partisë Demokratike. Unë mendoj që teatrit dhe artistët u kanë darë si një pengesë Ramës. Rama nuk ka patur hallin e teatrit. Ta garantoj që po të kishte qenë teatri me ndonjë vend tjetër, as do të kishte rënë mendja të merrej me teatrin, as me artistët, do të lindte aty, dash të rinin, dash absolutisht nuk do të ishin nga rrezja e interesit. Halli Ramës nuk është teatri. Halli Ramës është toka. Dhe toka e teatrit dhe një tokë tjetër ngjitur me teatrin është pronë publike e Bashkisë së Tiranës, është pronë publike e çdo qytetari të Tiranës. Dhe ky është interesi ynë si opozit, si njerëz politik të votuar dhe mandatuar politikisht, që përputhet e bën kauzën thuajse të njëjtë me kauzën e artistëve dhe kauzën e teatrit. Tani përderisa interesi ynë, shikoni, shikoni çfarë është ligji. U kalua në këtë formë normale. Kushtetuta e Shqipërisë dhe ligji i autonomisë i vetë qeverisjes vendore përcakton qartë, është një ndërnenë që është më të qarta, që çdo gjë që është truall publik në një njësi vendore, pra Bashkia e Tiranës në këtë rast, tjetërsimi, dhurimi, falja pra, dhurimi ose dhe shitja, tjetërsimi, por edhe dhënia në përdorim, dhënia në përdorim nuk do të thotë që unë vetë pronësim, por edhe jep në përdorim. Për shembull, dhënia në përdorim është do kjo kioskave që bën kë. Po. Ai është pronë publike. Ky ja jep një të tretin në përdorim, por ja jep në përdorim. Pra, dhurimi, tjetërsimi, dhurim apo shitje. Dhe dhënia në përdorim kalon vetëm me vendim të Këshillit Bashkiak të Njësisë Vendore, në këtë rast të Tiranës, parlamentit të qytetit, me një shumicë prej 3/5-ave. Këtë e përcakton kushtetuta vendit, ligjive të qeverisjes vendore, neni 54-55. Çfarë ndodh, çfarë ndodh në Tiranë? Duke qenë se ata me të gjitha mënyrat që tentuan të kishin këto vota në Këshillin Bashkiak, nuk arritën të kishin dot. Qëndrimi i opozitës ka qenë i prerë, i qartë, unë e kam deklaruar në sallë, e kam deklaruar publikisht se në asnjë ditë, në asnjë orë, për sa ne të jemi në atë këshill, këto vota për të grabitur pronën publike nuk do të ikën nga rajon. Dhe përderisa ky ka qenë qëndrimi i opozitës dhe i Partisë Demokratike, por dhe i grupit televizion socialiste për integrim, që duhet ta përshëndes, kemi qenë absolutisht në unison. Pra në pamundësinë e tyre për ta kaluar këtë gjë në Këshillin Bashkiak, u detyruan të bëjnë këtë akt. Ky nuk është akt ligjor. Ky është një akt gangsterësh. Ky është absolutisht, dhe më falni, kjo është parlament. Absolutisht, mora, ky është një ligj për të rrëzuar kushtetutën. Ora, kjo nuk ndodh. Këtu vetëm në Republika të Humbur Afrikane, në banda gangsterësh kapi pushtetin e bëjnë ligje sipas shefit të tyre. Kjo nuk ndodh, mora, as nuk mund të imagjinohet që mund të ndodhë kjo gjë. Është ligj i bardha në zez. Nuk ka asnjë lloj të drejtë mbi atë pronë publike, më është pronë e Bashkisë Tiranë, qytetarëve të Tiranës. Vendimet i merr Parlamenti i Tiranës me 3/5 pra për të garantuar shumica të mëdha. Nuk ka si mund të bësh ligj për të anulluar kushtetutën, për të anulluar ligjet e vetëqeverisjes, një ndër ligjet bazë pushtetit ndara të pushtetit vendor. Pra jemi në këtë parametër, pra kjo pamundësi e tyre për ta bërë në rrugë të ligjshme në Këshillin Bashkiak, e detyroi të posajojnë këtë sajesën e gangsteriale të një ligji ekstra që e fusin në këtë formë parlament. Çfarë po ndodh? Kur ndodh kjo histori? Kjo histori ndodh kur në mars të vitit 2017, Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin për trafiqet dhe për krimin organizuar në Ballkan për Shqipërinë thotë: "Ekonomia bazë e Shqipërisë është pastrimi i parave të trafikut vendas të kanabisit dhe përmjet trafikut ndërkombëtar nga Afganistani në Evropë të heroinës." Kjo është shkruar në mars të 2017-s në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Afërsisht në këtë periudhë koincidon dhe ky iluminimi i Erion Velis, i cili nga premtimi që moratorium me zero ndërtime, një ditë zbulon se Tirana ka nevojë për kulla. Dhe ku ka më mirë se të pastrojmë parat? Me kulla, me ndërtime. Projekti i tyre është për ndërtuar 7 kulla prej 40 ca katësh të teatrit. 7 kulla me 7 kulla rreth 44-45 katë. Në qendër të teatrit? Të teatrit, të kjo pjesë aty. Ky është projekti që pak më flitet. Kuptoni çfarë bëhet? Do të ketë kulla tek parku Lodrave, do të ka kulla prej kullash të Alidemi, ka kullash të bllokut, në zëmër të bllokut. Kuptoni çfarë parametra kanë? Dhe çfarë ndodh kjo? Është pastrim
i organizuar parash. Ajo çfarë raporti i Departamentit Amerikan Shtetit thot në raportin e tij në mars të këtij viti të 2017-s është pikërisht kjo çfarë ndodh në Tiranë. Dhe kjo kauzë bën kauzën e opozitës të ngjashme dhe të njëjtë me kauzën e aktorëve. Pra ne po luftojmë për pronën e Tiranës dhe absolutisht operacionin mafios pas trenit parave. I kam minutat e kufizuara. Unë nuk e di se që thonë aktorët në drejtim të partive politike apo të opozitës, por unë di që sot një shkrimtar Rudi Erebara kishte dërguar një letër publike i shkruar ministrit Berisha dhe i thoshte doktor, duhet me patjetër të ndërhysh për këtë çështje. Pra, mund të jetë një grup aktorësh të cilët edhe mund ta refuzojnë politikën, por është një masivitet qytetarësh të cilët e duan edhe opozitën aty për dalë garante për mosshëmbjen e tij dhe mbrojtjen e interesit publik. Jeni në dilemë apo si? Të them fare sinqerisht, unë personalisht kam qenë dhe kam folur dhe kemi dhënë mbështetje kur jam kërkuar dhe jam ftuar të flas për të dhënë mbështetjen aktorëve, por do ta them fare hapur, paktën unë personalisht, që kam dhe këtë lidhje me Qytetin Bashkiak. Kam patur një lloj kompleksi për të afruar dhe fizikisht. Sepse ka qenë gjithashtu i pranishëm përmes disa aktorëve, apo disa individa atje që janë pjesë, kanë dashur thonë që jo politika, mos na politizoni, dhe okay, është pretendimi i drejtë. Dhe pikërisht kjo ka qenë një lloj kërkese e tyre që mua, po them nuk po flas në emër të tjerëve, tani po flas në emër personal, më ka bërë të më ndalojnë këmbët. I ndjek çdo ditë protestat e tyre në rrjetet sociale, online, por që të shkoj atje më është dukur pak siklet, sepse okay, zë doja që ti vija në pavarësisht unë jetoj si qytetar në të qytet, kam drejtën time të them fjalën time për teatrin, jam rritur këtu, njohet hon është pjesë e jetës sonë kjo histori. Dhe si qytetar do doja të shkoja atje jetja, por ti ke të drejtë. Mua të paktën më shkruan një lloj kompleksi, shikoj, mos po shkojmë se ne profesorë politik, mos i vëmë në siklet, sepse derisa nuk duan ta politizojnë, është okay. Është pra ka patur ekziston mirëkuptimi nga pak unë personalisht, por besoj te kolegët mi patjetër. Por kauza tyre është e përputhshme me kauzën tonë, sepse ne jemi investuar pa tjetër mbrojmë teatrin, por sidomos dhe mënyrë etike të mbrojmë pronën publike të qytetit, është pronë e të gjithve. Dhe absolutisht, kauza jonë, lufta jonë, unë jo këtë u thash aktorëve, e juaja është një betejë, e jonë është luftë, sepse ne po luftojmë kundra një sistemi kriminal, mafios, të drogës, trafiku të ndërkombëtar të drogës, dhe pastrimit parave, kjo është lufta jonë. Aktorët kanë një betejë të ndershme, të fisnike, të bukur, historike do të ngjelet kjo për teatrin. Dhe si qytetarë dhe ne, opozitës apo i pushtetit, ke se si ti kthesh kurizin teatrit. Por praninë apo jo, apo angazhimin zyrtar, unë thash, unë e kam perceptuar një lloj që përpjekje nga natyra për të thënë, shikoj, nuk duam ta politizojmë, do të shkoj kuptosh. Ata absolutisht e kanë gjithë mirë kuptimin tonë. Dhe në rast se do kërkohet angazhim, dhe më sa duket tu do përfundoj historia që opozita do duhet të ndërhyjë në mënyrë institucionale edhe në protestën e tyre, patjetër e kanë bolta duan ndihmën, mbështetjen, angazhimin tonë deri në pikën e fundit, çdo hap që ata bëjnë. Po çfarë ka ndodhur deri tani? Personalisht po them unë, kjo ka qenë përshtypje ime, apo kompleksi mbase imi personalisht, por kjo ka qenë. S'kemi dashur ta rëndoj me prani politike, por në fakt edhe kjo është kompleksi i punuar, sepse realisht edhe ne si jemi të vërtetë, edhe ne e përjetojmë situatën e teatrit, si ata qytetarët janë atje. Fakti që kemi një funksion apo një detyrë politike nuk e bën të jesh më pak qytetar, çfarë ta mbrosh teatrin. Unë kam parë aty profesorë edhe nga grupi i shumicës të Këshillit Bashkiak që kanë ardhur e kanë mbështetur. Pra, dhe normalisht do të ishte nderi dhe i socialistëve në Këshillin Bashkiak të Tiranës, apo dhe i deputetëve apo dhe politikanëve socialistë, vinin ta mbështesnin. Sa në këto rrugë kemi rritur gjithë, teatrin kemi parë gjithë, s'kemi bërë dallime demokratë apo socialistë. Pra, është detyrë qytetare e Tiranës të mbrojë qytetin. Detyrë opozitës është të mbrojë interesin publik, pronën që po grabitet dhe absolutisht luftën kundra pastrimit parave, si një aktivitet kriminal në këtë vend. Zotë Çollaku, faleminderit. Me si gjithmonë ju vëmë në studio. Faleminderit domun. Shkënaqësi edhe për mua. Faleminderit ju të nderuar miq. Sigla, më tej do të vijoj me edicionin informativ të lajmeve.